Në këtë pjesë të dytë do të jemi me një djalë 23 vjeçari nga Gjakova, i cili në fakt si profesion ka infermierin, po i ka zgjedhur që këtë profesion ta lë dhe t'i dedikohet pasionit të tij për të trajnuar shqiponjat. Sot me ne në Skype është Tauland Berisha dhe unë jap mirësardhjen. Tauland, përshëndetje. Përshëndetje. Ke shqiponjën në dorë, me sa sho, apo jo? Po. Kam e të skiftirën që une kam të trajnuar, kam në dorë. Zgjolla ta marrë këtë, sepse është pak me ambientuar me ambientet e mbyllura, sepse ato tjerat që kam janë pak me të friksuar nga vendet e mbyllura. Këtë kam ambientuar me shumë me qëtëri edhe më s'ket frikë kur është e mbyllura. Tauland, si të duket kur të thërasin e Gjakovari që rritë Shqiponja, dje i vetmi që e bën këtë gjë? Është pak sa emocion i veçantë, se nuk është se mund të bëjë gjithë kush, por nuk jam i vetmi, nuk jam i vetmi, jemi disa miqë që bëjmë një gjëtë të tilë, trajnojmë Skifter dhe Shqiponja, jemi nga Kosova, nga Shqipëria dhe nga Macedonia Verë, të cilët punojmë me Shqiponja, me Skifter dhe mundohemi që sa do pak që ta njoftojmë gjithë njerëzit që na ndjekin se si shkon një trajnimi të këtyre shpendëve grafiqar. Ndërkohë ne po shohim disa plane kur në këtë video, nëse zgabojmë, është një moment ku ti ke shpëtuar një Shqiponjë, është e vërtet? Po, është e vërtet, madje para 6 ditëve kam liruar. Ka qenë fundi muajit janar, kur një Shqiponjë është përplasur me një makinë, duke thyrë aqe madhe ka qenë përplasja, sa që ka thyrë edhe gjamin e makines. Ai që i ka rënë në makinë më ka lajmëruar dhe më ka njoftuar për gjendjen e Shqiponjës. Fillimisht ai mendoi se ishte ngurdhur, por pasi e kapi në dorë ajo hapi pak sa njëri në sy dhe kështu më tregoi se është e gjallë. Unë vendosa që ta marrë, ti përkushtohem me bara të ndryshme dhe ti ta ushqej në mënyrë sa më të mirë që të fitoj imunitet. Dhe kështu pas një muaj kjo bë gatshme për fluturim dhe unë e lirova prap në vendin ku i takon në natyrë, aty ku edhe u përplas. Kuptoj. Tauland, jemi shumë kurios të dim si bëhet ky trajnim. Do me thënë ti e udhëron Shqiponjën, ajo vepron, në tregu pak edhe anën teknike. Nuk mund të them se janë urdha, më shumë janë gjërat të cilat kjo i zbaton sepse i thua, por për të arritur këtë, unë kam kaluar shumë kohë sepse duhet ju përkushtosh mjaft shumë, të kalosh kohë shumë me to, që këto të socializohen me ty, nëse mund të them të fusin në familjen e tyre, të jesh pjesë e familjes, e kështu mos të kenë frikë prej teje. Nëse arrin këtë gjë, pastaj pasi që kalon një kohë që socializohet me ty shpendi grabitçar të cilën të trajnon, pastaj e lëshon dhe fillon të krijosh mënyra të ndryshme të trajnimit. Disa janë për shembull thirrja në dorë, me disa mund ta zhvillosh thirrjen në dorë, me disa mund ta zhvillosh fluturimin në ajër dhe teknika të ndryshme të fluturimit të cilat i zbatohen kur ju thua dhe kështu gjëra të ndryshme mund të zbatosh me to. Tauland, deri në sa metra e komandon Shqiponjën? Unë e di që përmjet bilbilit ti arrin ta udhëheqësh apo jo? Në çfarë distance po flasim? Është vërtet e përdor bilbilin për ta thirrur. Distanca nuk ka rëndësi, kjo mjafton të më shoh, por ka pasur edhe raste të tilla që e kam thirrur dhe kjo ka ardhur edhe pse nuk më ka parë, por është orientuar në bazë të thirrjes se nga ka ardhur, e ka gjetur rrugën deri tek unë. Ka pasur edhe raste kur më ka ikë, për një ditë të tërë dhe të nesërmen, ka qenë aq largë vendi ku kjo u largua, jo me dëshirë nësaj, por kishte era atë mëdha dhe era nuk jam mundësënte që të ngritej në ajer që të vind në ajer që të vind të prapë të unë dhe ka qëndruar aty. Unë s'kam pasur mundësi që ta gjej sepse ishte shumë largë prej meje dhe nuk mund të orientohesha sepse nuk mund ta dëgjoj as një zë të saj. Kështu ajo ishte shumë largë prej meje.
por të nesërmen, ajo u kthye prapë te unë, edhe pse ishte disa kilometra larg për shtëpisime, të nesërmen në mëngjes e pash që kishte ardhur në kulmin e shtëpisë dhe kështu me një thirrje mora prapë dhe nga ajo ditë nuk kam pasur probleme të tilla dhe kam besimin në to se nuk më trajtojnë dhe nuk ikin prej me. Ekziston besoj edhe një lloj lidhje midis teje dhe Shqiponjës. Më fol pak për këtë raport Tauland. Po, është vërtet se ekziston një lidhje shumë e fortë mes nesh, sepse këto, siç e thash pak më parë, të fusen në familjen e tyre, të llogarisin pjesëtar të familjes së tyre dhe kështu kur të shohin ty e krijojnë gjërat që i bëjnë edhe në natyrë me familjarët e tyre. Kur më shohin, fillojnë të lëshojnë zëra si shenjë që unë jam prezent. Madje, ajo që më ka bërë edhe përshtypje shumë është se Shqiponia që ishte lënduar dhe vetëm një muaj që ndroj me mua, tani që është e lirë, sarë më shë, lëshën zë, diçka që më mahniti, sepse ajo vetë se e ka kuptuar se i kam ndihmuar dhe tani kur më shë është si një mënyrë përshëndetje. Ndërkohë, ne thamë që ti ke dy shqiponja dhe një skifter. Me çfarë u shjen në Tauland? Të gjitha janë shpenzimet e tua, pa tjetër? Po, Eve, është e vërtet, të gjitha janë me shpenzimet e mija. Ato nuk kanë gjë tjetër përveç mishit. Kjo është pak sa më e vështirë, por dëshira dhe pasioni për to nuk më bën asë si pishman që i kam dhe që për gjithë të gjithë që bëjë për to, asë se nuk e... Iku! Nuk e frikë, kështoj që nuk e frikë fare, Tauland. Nuk e ditë, ka ndodhë ndo njerë të dëmtohesh pa dashi gjithmonë? Jo, nuk ka ndodhër pa dashi, sepse ka raste tani shë që e kam me duarës, për ka raste që i kap edhe vetëm me duar, dhe po ta shikosh se si e kap të zem digën e pëmës, kur që ndronë dhe mënyrën se si me kap duarën time, është e mahnitshme sepse duarën time kur nuk ishte nga në këthetrat, kapet vetëm me këmë dhe kur nuk ishte nga në këthetrat, ndërsa ku do që kapet tjetër i përdor këthetrat për të mbajtur mija. Do të thotë se kjo nuk e nësë një mënyrë nuk synon që të me lëndaj. E kuptoj. Tauland, ndërkohë me profesionin e infermjerisë, si do të vjosh? E ke lënë me një anë? Jo, punoj edhe si infermjer. Kjo ma bën pak më të vështirë që ti përkushtohem me trajnimit e tyre, por si që thash, dëshira është shumë e madhe dhe unë gjithmonë e gjej ku hënë qoftë parë se të nisem për punë në mëngjes, herë qoftë kur të kthehem në mbrëmje, gjithmonë ju kushtoj ku nga 1 deri në 2 orë në ditë dhe kështu që ato të jenë gjithmonë të socializuara me mua. E kuptoj. Tauland, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë që patëm, ishte shumë interesante biseda jonë dhe shumë sukseset tani në trajnimin, por edhe në shkollën e infermjerisë që ti po vazhdonë. Faleminderit. Faleminderit, kalofshit një ditë sa më të mirë. Faleminderit televizionit juaj që mëftua dhe bëtë që t'jem pjesë e juaja. Juaj shumë sukses. Gjithashtu gjithë të mirat, faleminderit, mërë pafshim. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, shihemi pas pak, qëndroni me ne.